Dje në ora 16 personi DM 47 vjeqar nga vrutoku i Gostivarit. Në SPB të ka raportuar se në rrugën vrutok Gostivar, ku kishte qenë duke drejtuar veturën e ti, ka qeni sulmuar fizikisht nga 31 vjeqari BH nga fshati Dufi Gostivarit. Gjatë sulmit, si pas raportit BH, gjithashtu, Kishte përdorur një mjetë prej druri, ku sulmiti ka parapri një grindje me styre lidhur me mos marveshje në trafik. I denoncuari B.H. pak më vonë ka ardhur në stacionin policorë Gostivar dhe meren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e qështjes. Gjenora 16.25 minuta, 18 vjeqari B.S. nga Gostivari në S.P.B. Tetov ka raportuar se rethorës 16.10 në lagjen Ciglana në Gostivar, a i dhe gjali ti kanë qenë të sulmuar fizikisht nga fënji jetë 34 vjeqarë që është jashtë pastruar plotësisht edhe ndaj personi që jetë të është përgatitur para stres adekuate. Mbrëmje në gjeshme në ora 22, bëjë një zetë vjeqar nga banjica e poshtë me Gostivarit, në SPB të tof ka raportuar se rethores njëse një në rrugën Zhiv Kobrajkovski në Gostivar, me mjetën prete ka kërcënuar 19 vjeqari një më nga Gostivari, meren masa për zbardhjen dhe dokumentimin e qështjes. Aktivitetet një për rendë dhe sigurimet të madhe me parkimin në Tetov dhe Gostivar vazhdojnë me intenzitet të shtuar. Gjenët e tofi janë sankcionuar dhe nga shërbimi komunal Mariman janë ngritur në vetura të keqë përkuara, të cilat kanë penguar levizje normale të pjesë marës vetë tjerë në trafik. Përveç këtyre, në rajonin e të tofës janë sankcionuar 6 persona që drejtonin automjetet pa kaluar provimin për patent shoferi. 14 vozitës të cilat e kanë të kufirin maksimal të shpecis, 2 shoferi filestar si dhe lojtë tjera të shkeljeve të trafikut, të cilat janë rumbullaksuar me parashtresa të parashikuar Amerikë.